Sa mund të kushtojë iPhone 15? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Thashë themet për telefonat e rinj të Apple po qarkullojnë prej muajsh tashmë në rrjetet sociale, dhe tani ka disa informacione mbi çmimet dhe dizajnin e serisë iPhone 15. Seria iPhone 15 pritej të ishte më e shtrenjtë se modelet aktuale, dhe thashë themet e fundit tregojnë për çmimet e mundshme të modeleve të ardhshme. Kështu sugjerohet që iPhone 15 standard do të kushtojë $799 për modelin me 128 GB, ndërsa iPhone 15 Plus do të kushtojë $899 për variantin 128 GB. Modelet e iPhone 15 Pro dhe iPhone 15 Max do të vinë në 4 variante, kështu që Pro do të jetë në dispozicion me çmime prej $1199, 128 GB. $1299, 256 GB, $1499, 512 GB, dhe $1699, 1 TB, ndërsa Max duhet të kushtoj $1299, 128 GB, $1399, 256 GB, $1599, 512 GB, dhe $1799, 1 TB. Sa i përket dizajnit, fotot e paneleve të xhamit të të gjithë linjës së iPhone 15 janë shfaqur, duke treguar se të gjitha modelet do të kenë Dynamic Island. Përveç kësaj, më parë mësuam se telefonat do të zbukurohen me korniza më të ngushta, 1.5mm, rreth ekranit. Renderet e reja për iPhone 15 Pro janë shfaqur gjithashtu që tregojnë për kornizat premium titani, të cilat do të zëvendësojnë ato prej çeliku inox dhe duhet t'i bëjnë telefonat më të qëndrueshëm dhe më të lehtë. Gjithashtu, ne e dimë se modelet standarde të iPhone 15 do të zbukurohen me chipin A16 Bionic të vitit të kaluar, ndërsa modelet Pro duhet të marrin chipset e reja A17 Bionic.